Përshëndetje dhe mirësevjet në edicionin informativ këtu në Gota News. Kryeministri Edi Rama zhvillon një bashkëbisedim me gazetarët për të folur për ekonominë dhe prioritetet e qeverisë për periudhën shtator 2019 korrik 2020. Duke u ndalur te kritja ekonomike, Rama tha se ekonomia është rritur me 2.21% krahasuar me një vit më parë, ndërsa shtoi se aksioni anti-informalitet do të vijojë deri në fund të mandatit. Mbetet prioritare që të fokusohemi tërësisht tek investimet publike dhe ato private vendase të huaja, shton ai. Ministria e Drejtësisë denoncon lirimin e parakohshëm të Lulzim Cakës. 4 muaj para kohe nga burgu i Lushnjës, kjo bëri që Ministria e Drejtësisë të kërkoj revokimin e lirimit të Lulzim Cakës. Për këtë, shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve ka bërë të mundur arrestimin në flagrancë të Ludmir Shurdit, drejtor të burgut të Lushnjës dhe kartelistit Lazar Mino. Finalizohet një tjetër operacion policor i koduar Shtraus për goditjen e shpërndarjes së drogave të forta në doza të vogla në Tiranë, ku është arrestuar një 27-vjeçar nga Bukureshti. Sipas policisë, autori me inicialet LF rezulton i dënuar më parë për vjedhje. Të paktën 4 persona janë arrestuar nga policia e Sarandës për vepra të ndryshme penale. Kanë përfunduar në pranga dy shtetas të shpallur në kërkim për vjedhje në bashkëpunim, një për veprën penale dhunë në familje dhe një tjetër për shkatërrim të pronës me zjarr. Është konstituuar këtë paradite Këshilli Bashkiak i Kavajës, proces që është shoqëruar nga protesta nga mbështetësit e opozitës jashtë dyerve të kësaj bashkie. Në Këshillin Bashkiak janë betuar këshilltarët e rinj që do të marrin detyrën përkatësisht 29 nga PS, 1 nga G99 dhe 1 nga Partia Socialiste e Moderuar. Kryeministri i dorëhequr i Kosovës Ramush Haradina i mbajti një takim me strukturat e partisë së tij në PEJ. Përmes një postimi në Facebook, ai ka thënë se partia e tij është e gatshme për zgjidhje të jashtëzakonshme. Alianca është e gatshme për zgjidhjet nacionale me ofertën më të mirë të forcimit të lidhjes të qytetarit me shtetin, ekonomikisht të zhvilluar dhe me vizion të qartë për të ardhmen euroatlantike, shkruan ai. Disa të shtëna me armë kanë tronditur Francën në afërsitë të stacionit të shërbimeve Oli Oules, ku raportohet se 3 persona kanë humbur jetën. Grupi hetimor paraprakisht pohon se viktimat ishin kalimtarë në vendin e ngjarjes, por nuk është bërë akoma një zbardhje plot e rrethanave të ngjarjes. Së paku 17 persona kanë vdekur pas rrëzimit të një aeroplani të vogël ushtarak në një zonë të banuar afër qytetit pakistanez të Rawalpindit. Zëdhënësi ekipeve të shpëtimit tha se i kemi pranuar 17 trupa të vdekur, në mesin e të cilëve janë 12 civil dhe 5 anëtar të një ekuipazhi. Rrëzimi u shkaktua nga një shpërtim zjarri. Prej disa ditësh po qarkullon lajmi se Skënderbeu mund të zbresë një kategori më poshtë. Federata Shqiptare e Futbollit po përgatit kalimin e Dinamos në elitën e futbollit shqiptar. Akoma nuk ka diçka zyrtare, megjithatë 18 herë kampionët e Shqipërisë janë duke lëvizur për të bërë afrime dhe për të forcuar organikën e ekipit. Kampionët e Champions League, Liverpool dhe kampionët anglezë të Manchester City do të kenë në diskutim Superkupën angleze. Një ndeshje e tillë ka ngjallur edhe interesin e madh të tifozëve, të cilët po kërkojnë me patjetër një biletë në Wembley. Ky ishte edicioni informativ për sot këtu në Gota News. Bashkë do të rishihemi sërish nesër.